Dita botërore dhurimit të gjakut shënohet çdo vit në 14 qershor. Kjo ditë ka si për qëllim ngritjen e vetëdijes në mbar botën për nevojën për gjak dhe produktet të tij, për transfuzionin, si dhe për kontributin e dhuruesve vullnetar të gjakut në sistemet shëndetësore kombëtare. Nëpërmjet kësaj dite apelohet mundësia për të bërë thirrje për veprim qeverive dhe organeve shëndetësore kombëtare për të siguruar resurse gjaku për ata që kanë domosdoshmëri atë, sepse gjaku mbron jetën njerëzore. Njësia vendore kujdesi shëndetësor Pogardec ka organizuar aktivitete sensibilizuese për të finalizuar këtë të mërkur me dhurues të cilët janë të paktë në qytetin turistik. Valbona Seitli, specialiste pra njësisë vendore të kujdesi shëndetësor Pogardec, ju bën thirrje të gjithë qytetarve që të dhurojnë gjak si dhe rëndësin që ka dhurimi në shpëtimin e jetëve të tyre. Çdo vit në 14 qershor në vende të ndryshme të botës premtohet Dita Botërore e Dhurimit të Gjakut, një ngjarje e rëndësishme e cila shërben për të rritur ndërgjegjësimin rreth nevojës së produkteve të gjakut, si edhe për të falendëruar të gjithë dhuruesit që me këtë gest shpëtojnë një jetë. Siç e dimë dhe neve që ka shumë persona të cilët kanë nevojë për të marrë gjak, siç janë aksidentet automobilistike, siç kemi ndërhyrjet kirurgjikale, gratë prenatale apo dhe goditjet me armë zjarri, personat talasemik, personat anemik. Pra janë një grup njerëzish të cilët ka nevoj për të marë gjak. Është një numër i pakët i dhuruesve për të dhënë gjak, sepse mendojnë se mund të infektohem nga dhurimi i gjakut, por duhet ta din që ato kryen në ambiente spitalore dhe mundësia për infektim është zero. Neve gjatë gjithë vitit shkollor bëjmë tema në për të gjitha shkollat e rethit të Pogradecit, por jo vetëm, duke dalë në komunitet, duke shpërndar flet palosje në përfasoneri dhe në të gjitha, do më thënë, vëndet e mundshme ku neve mund të ndërgjegjësojmë. Dhe me ndërgjegjësimet që neve kemi bërë, sot është finalizimi i saj duke shkuar tek banka e gjakut dhe presim dhuruesit për të dhënë gjak. Ndërgjegjësim do të ketë sepse duke qenë se është dhe në temat mësimore të nxënësve, duke qenë se dhe nevojat janë të shumta për të marrë gjak, atëherë neve duhet të ndërgjegjësohemi. Siç kemi neve oksigjenin, personat me nevojë oksigjen kanë gjakun. Ndaj u bëj thirrje të gjithëve që me një dhurim gjaku neve shpëtojmë 3 jetë. Dhuro gjak, shpëto jetë. Mosha që duhet të dhurohet gjak është nga 18 deri në 64 vjeç. Duhet të kenë personat një shëndet të plot dhe pesha duhet të jetë 50 kg. Për femrat është 2 herë në vit, kurse për meshkujt 3 herë.